Radio Televizioni Macedonisë së Veriut, Radioja e Macedonisë, Servisi i Tretë Publik, Radio Shkupi. Transmetohet në rjetin e tretë FM në val ultra të shkurtra të ndërmarjes publike të radiodifuzionit të Macedonisë së Veriut. Vodno 87.8 MHz. Pelister 102.6 MHz. Kodra e Diellit 98.3 MHz. Turtell 99.7 MHz. Mali Vllai 91.0 MHz. Stogov 91.3 MHz. Grupçin 106.1 MHz. Matk 100.4 MHz. Si dhe në 20 punkte tjera të vendosura në territorin e Maqedonisë së Veriut.